Folëm deri tani për Alda Klosin, me që jemi në mbyllje, do të ndryshoj pozita e Rozeta Dobit praktikisht, a do të shfajsohet ajo ja, ja. nga akuzat e ngritura deri tani? E, so, jo, nuk kam përshtu 50 rrmanët i në mirë, me një kontrat, në... me një marveshje. Por në qofës ajo, verifikohet që ajo është bashkëpuntore me zonjën Klosi, a mund të quret <coughs> hajduta, ose mund të quret jo, njeri jo, që ka jo, vjedhur para? Jo, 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 pra nuk atëre. Ndryshon kualifikimi. ndryshon kualifikimi. Ne jemi gjykatë, vetes këtë. ndryshon kualifikimi akuzës, pra nga një akuz për vjedhje të pasurisë. të ndryshoj akuza, ndaj zonjes dobi. Çdo akuzë që vendoset që ë vendoset nga ana e prokurorisë në fillim të hetimeve, është një akuzë thjesht sa për të filluar hetimet. Pastaj rrugës mund të rëndohet ose të lehtësohet bie, bie. poshtë akuza, mund të shtohen akuzat në, për dy ose më shumë vebrat tjera penale, pra kjo vjen gjithmon nga dinamika, nga dinamika e jetimit.